Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Elbasan Liu shkon të blej 4 suflaqe në Himar, çuditen sa shtrenjtë shkon fatura. Siç dihet në plazh, çmimet janë më të larta se sa në vendet e tjera. Megjithatë, për fat të keq në Shqipëri, pa abuzohet shumë me këtë pjesë, i tillë është edhe rasti disa të rinjve që gjenden me pushime në Himar. Ata vendosën që ditën e sotme të konsumonin suflaqe në një lokal në zonë, por ngelën pamend kur pan faturën. Çmimi i një suflaqe ishte 8500 lekë të vjetra. Ata ishin 4 persona, ku 4 suflaqe plus 3 pije freskuese edhe një ujë pa gaz u kushtuan plot 41000 lekë të vjetra. Si u duket një faturë e tillë? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.